është mbretëresh, habit stresi I kushton një këngë Bora Zemanit. Reperi I njohur stresi ka pak ditë që ka nxjerrë këngën e tij më të re, Shoqënia. Një klip të jetë I nxehtë ku aty shihet I rrethuar me vajza gjysmë të zhveshura. Por ajo që ka habitur më shumë djegësit është rreshti që I ka kushtuar moderatores Bora Zemani. Dhe kret le ta din opinionin tim. Tiranë Prishtinë, Bora Zemani është the queen. Reperi pak javë më parë komentoi dhe trekëndshin e dashurisë, Beatrix Donald Bora. Doni opinionin tim. Bora Zemani është mbretëresh, ka thënë ai.